Nga fifansi u dha njerëz ditë këqyr. Do të me këqyr hale. Do të me këqyr kështë goti, ta shtë i bëj live stream ma shpesh edhe do të me këqyr. Do të me najtë aktiv edhe ta shi të bëj më. Jo veç ty se ju bëj dë të ma shumë, që ta shkusht këqyr e i bëj ma shpesh. Se ta shtë i stëm shumë, s'këm bo mu da hale as njo, e ta i... Bre, Jan Hoffman. Çark. Sniper'i. Tavi se të shet. Oh! Jemi shfarë. Në kompjuter kërë dalë që atëherë nashti i live stream qytetë e këqyrë. Adnan birë shkëndrej e emrin apo? Adnan birë shkëndrej e emrin, po qëfar e emrin e gëllonë kështë? Hello? Hello? How are you? Nice, you? No, I'm fine. Where are you from? I'm from Albania, and you? Netherlands. Ah, very good, very good. What? Nice, nice. Where do you like to jump? Salty. Alright. Po që kjo në rekërës? Jo të qapë dhe të birë se... Ja, vetë.
What's your highest skill game? Oh, I'm sorry, bro. I can speak English. Yeah, I don't. Je vais boire car on mange quoi. Ark Emma. Duidelijk. Ik heb dit nog nooit gehad. Nu staat, dan gaat hij alleen maar door. En toen is dit in. Wat ze denken. Come on, bro, I need help. Yeah, man, but I'm coming. No. Wacht, ik ga je voort. Oh, you got a hunting. Oh, fuck. Ja. Yeah. Good line, bro. Njo, po birë, kore qilin së një qita kënte, më shënë në emri XX Bright Bomber XX, e kore qilin kompjuter, më bënë emri Slur Bruce Gamer. Apo të bënë lag? Ja, s'po më bënë lag, ja. Kënë anë the blok të këshymë se kam drejt qëto. Në rrëth kohë ka mirë, super. A kanë qitë në i sens, dy valo e birë.
Qa të kanë qitë njerë që i ka mu bo update e i fatal fig. Han, e per, ha? Ku, a ver se chase ti shtu. Vece a pochat ti la vuoi. Au. Po bre shumë që i sta pas ka pusë të. Par janë bira, i të full ti me që se që shikë janë mërin janë, Hoffman. Se janë ar janë. Çıkıyor ya.
lom brikit e ngrat nan. Qysh be burg. Po gëzime murë që t'kjarë se nuk me të ujnë. Ku bo, baj vetë. 6 kills. Ja, për materiale ha momi. Hadi. O bir live stream jam. Po alo në YouTube. A ki telefonin me veti? A ne hen kështë që atë që ki qef me që zëmë bësen? Shënë u... Vesh pa. Shënë u... Dida Gaming Fortnite Ship. Me ka një jëzëjzë. A në e ko që një apshëm që atë në linë? Dio rive dhe. Pëq, janë omën. Ka bo në like. Ani. Ej, djemë, kështë ka bo like, bënë, ej. E be në omë. O, for glitchi! Vetë, vetë! Epe? What the fuck? Ka përshkujnë, Amir? Që të përshkujnë? A, po të. Bi bënëm përshtu tonë, këse shumë për të një zoni. A të nëmë veç vend të këka cika. Bënë like ata që se kam, po bënë like. Amir, po një është ma pak, Amir. A po s'vulla, s'vulla. Ani bi veç të kanë zëvat nëmë. Në po një e bi. Hmm, veç vetë, në shpi jam veç vetë. Kena këndështor bërë, duje. Me atë nëmë në live stream po shënën.
Ja mach jetzt erst, du halt, aber ich kann. Warlock, schon kaputt, Chest, du müde bist. Aber nie sehs? Wo sehs? Aber nie noch Wo, wo, wo nie? Wo müde bist? Tam man ja kommt, tam man ja kommt schnell Chest, du wirst kaum gar Snipe. Nalt, nalt, ich bin nalt. Tschüss. Nalt, ich habe einen Hunting Rifle. Robust, robust, nun ja. Pullen den Maven, komm mit euch. Da hat Drill, Bier. Hat Appet. Hajde nam se vithiri. Po ba. O cig. Cig. A po mni nëdo, ej. A po... A hi na krati vëbir! Ten, vëtë nale! Han, atë nana së përna këqyr bira? He se përri në krati! Ha? Pse më rëm qit, pse së përmë shtin ljoj mëre? Sem le bur. Anja, na, hajt, shko. Hajt e shimi. O bir. Zez, fal be bir fal. Ahina dëtrun. Çaj bëna ja? O me kri, me trej me di. Pu, pu, gjith. Gjem, kush të ka bu like ose subscribe, bëne qëtash. Ata... Hin teti, hin teti. Teti, teti hin. Teti birin. Ndrej që edhe bëne me të rej, pa mi krya tu, ane? Qa hin, hin, had. Hin, drej, drej. Bir. Qi ka bën? Po me të rejpa! Bir, bëne, libe të li, li këto bëne me full, hajtë se po përtejmës me full. Bir, e qa dhët me potash, a hinu? Po të qef. Bravo, be bir. Qolla di më bir, jo. Hira, por që pëllu jave, hadë. Hadhe djem kena me ishtë është gathërën, po lujna me... Cigën.
me ime tash? Zez! O bir! Pe cine mă ne pare așa uite în bro, pse? Ordonis, obir! Ordonis! Pse, o bro, pe cine? Nuk mundu me full me Adonisin se s'di pse. Ja i qard, bre! What? Ej, se qili parashutin, bro, what the fuck? A bir se zëjës për presë që të. O, o, ta ku mi pa iri. Hajte e të zdi banë. Dhët me këtë këtë poshtë në bëhëm se. No bro, what the fuck? Qëto këna me mejtë, valla? Të njëse që punoll, ka njëherë vërdinje se pëm shena dhe së po mënë me full. Bol, mi ka ngull të rejpa.
É de de. E a coita não me estrepa. Kështë da kallon në gjitë e mërë arjan. What? Së më ka qenë parashutin. E kryjt i zeraj. Cija. O preke bro. Se abre por se prego. No. Po Arjan më se ahoj në unë, qa jem të buon. Hadi shta shkena me kryf që të nëshpu. Në kumë që të kaltit. O, bro, s'ma qili parashutin, bro. Ej. Plosa. Ha dhe bro, që ta është dhe me kryshtë? Ja ju ngojt në onë në krejt që ta është. Për krejt ata që e di në burë hera por që ta është që për kryshtë e u challenge-a. Asë nuk ju më suvesh njerë e para dhe ditja poshtë tardin e atë, brudin e ata e. Mo bre bro. Ciga e ci bon. What the fuck? O jo bre bishë se zdojt mi kungja ku po kush po t'nin. Mi kungja. Ej bro. Që kjo nërë shprime shumë e zërë shumë pa. No, bre, no. Mish pakin futu mi. Fund. Po qysh bre në fund këtë iva? Qa të largë, për gjyke shpejt bëhon seri edhe... Falë o birë, falë! Jo, jes e pe kryna qëtu!
O bitch, atë shpejt pum gjuhë, hajtë si shtash e kry, që e kryva në ashti. Që e kry shtash, pja kuj në unë. Më mërë ka qëmë, po kush për të thëtë. Po qërë? Bro, what the fuck? Bre, bob, se ko. Jo bre po qëfar së ljarë janë, së s'luj, veç që të t'i kry, së s'luj. Po që e po më rëkry t'a t'i nalë bre në umë. Fëll, bil, fëll, fëll. Jo bre bir jesës, le, që dënë me dollë, dhe lënë e më pëlluj që të. A? O. Ja bre bro. Që e gëllonar janë kite e me shpeti ma zëjmi? Po që kryt po më zanë, që? Pse bre burë? Eji... E kina blitin. Aha, aha. Po, se qeli, van loj nuk e qeli parashutin, e pot. Hadi, shtash, erdoha me kërsh. Po, qëre fargabimi të keq? Fargabimi, bro. Bir, ta fute krejt qes për partit edhe mos bëbej. Se s'valoje nuk luj. Qa ku mbrit a mer me ishte. Po! Qe, qe e burr, qe. Trej, pa direkt gjum. Kusha nëmë, po, epe mëre, epe o burë. Koja nëmë. Po, qëre, qëre be burë, ej nëmën. Lulla tybe. Bro, po mo. Ai, goti, goti, porta.
Jam u rrëdurin, po pa mirë, po ka dal ka dalë, se të hera por që i po luj. Në është edhe s'di veç, hera por që i po luj. Ka u janë në mbru. Po që, e pse mërë s'po muna me hyp që atë? S'po muna me hyp që atë o burë? Ullë e kërytë. Salaj s'mungti. Vesh me lo në grej të burë. E qëtash valat, dohet me kry qëtash. Po e mërë asë që i van fund bonë të iri ta? Ej bro. Qëta është mëna me bo? Ej. Shumë shkuva për mas. Që ku ullet kryta bir për më zbajk ore. Qëre, qëre veç kërëm gjumë një trejpa, që? O, po, what the fuck, bro? Brendo. Qër, qër! Mire, mire, bravo, bravo. Qështë të dhe? Zaj zbe pikrim për mas, birë. Hajtë se ti gjohë, që atë dikona 5, nësotë. Hajtë dirë se qenë, valoj, shtash mëna mënun. Sta është ka mu vënu bir me kry. Ka me jep zërsh të fort të sot mënë. Vesh këm boj njërë vës të. Pra kje brëndonë të sirin e nëndës. Ej, bro, që tash ndikon prej uve që të qirin dnej sër janë isi bëj muda. Ose në komu të ishme bëj edhe në njësh tash. What the fuck? Lag paska. S'kam shumë ping bre. Qëta është di që au bo shumë ping bre. Oh bro. Fuck bre. Ejo, wow.
Spo që i letë zërë, po pa përdi, se si po jam nga të zidit, nuk po që i letë. Që është të po? O! Logu i kofoje! Sa i vase u qëtë një u qëtë një mëjtë Halet të më pritë zëjtë, ose të kry qalen gjëdhaj Shpo di jo burë të shme kërry këtë haman Po që... Man fund, man fund e kryva. GG bro, GG. Këku bro. Ta vëzli dhe shtiri kë kam dhe këtë. What? Qëtë mas pokë?